Themi mirëmbrëma dhe sonte nga studio e emisionit të Ramazanit shikues të ndëruar të radio televizionit të UTA. Mirëmbrëma për të gjithë juve të cilët sa po jeni stacionuar me kanalin ton. Ju dëshiroj një mbrëmje të këndshme dhe ju falenderoj që jeni me neve. Emisionin e Ramazanit e realizojmë në bashkëpunim me bashkësinë islame të Ulqinit. Për zgjedhim, si që dini tani, tema nga më të ndryshme të cilat i shtjelojmë këtu së bashku me tëftuarit tanë në studio pikrish për të dërguar të kju mesajet më të mira, më të qarta, ato më të sinqertat, edhe për të kuptuar shumë nga temat të cilat i kemi përzjedhur. Tema sonë të me është, nevoja dhe forcimi lidhjeve farefisnore. Me neve në studio është Xhevahir Arifaj, për ndryshe imam në gjamin në Mileshit në Tuz, por edhe profesor në medrese. Mirë se erdhët. Mirë se vizetëm. Për fillim, Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit, mëshiruesit, mëshirëmarrësit, po i përgëzoj të gjithë besimtarët musliman, agjëruesit në veçanti, për muajin e bekuar të Ramazanit, duke lutur të mallin Zot, agjërim të lehtë dhe adhurim të pranuar. Duke lutur të mallin Zot që të jetë Ramazani shkak, që të përmirësohemi dhe kur dalim prej këti, muaj të bekuar të dalemi ashtu si i malli Zotë është i knasun më ropët e vetë, të pastër edhe prej mekateve, por edhe në përmirësim të gjendjes tonë, edhe morale, edhe njërzore, por ajo që është kryesore, edhe ajo shpirtrorja. Gjithashtu, u përgëzoj edhe juve për programin të cilin e kini për këtë muaj të bekuar, duke e lutur të mallin Zotë se tu shkoj puna më bërë gjithëherë, se jeni në shërbim të popullit, në shërbim të besimtarve dhe i afroni për mes ekranit të juve gjanat ma interesante dhe ma aktuale për gjithë teleshikuosit e televizionit të UTA. Unë ju falenderoj edhe juve, televizionit të UTA çdo herë mundohet që pikrisht për shikuosit tanë të sjell atë më të mirën, të sjell të përgatis emisionet të cilat në vete mbarti mesajë shumë të rëndësishme. Suksesi. Faleminderit, edhe me ndihmën e gjithë atyre të cilat janë bashkëpunojnë me neve, i kemi në studio të ftuar, kemi mundësi të diskutojmë temat të ndryshme. Familia e shumë rëndësishme, këtë e dime, kuptojmë nga jo që kemi kontaktet të përdiqme, nga dashuria të cilën e përqojmë njëri për tjetrin edhe mardhënjet farefisnore, mos tjetë vetëm familja ngusht, por edhe rrethi pak më i gjërë, gjithsesi janë të lidhur ngusht me zvetes. Por, sa është e rëndësishme lidhja farefisnore në islam? Faktikisht, islami ka dhënë rëndësi shumë familjes, por edhe familjes e ngusht dhe familjes e gjanë, por në përgjithësi edhe në komunikim me njerëzit, por në veçanti i malli Zotë, në fjallët e ti në hyrënore, në kuronin familjarët, në ka përgëzua për gjithë atat e cilët i mbajnë lidhjet farefisnore, por të njajtë në kohë ka mallë kërcënim për atat e cilët i shkëpusin mardhënjet farefisnore, duke filluar prej atyre më të ngushtë, deri lasaj më të lartë, por në përgjithësi ne edhe me njerëzit si besimtar duhet të dëshmojmë se me të vërtet jemi besimtar të sinqert, se promovojmë vlerat e islamit dhe porositë hyjnore, soft ato të Allahut në Kur'anin familjar, soft ato nga praksa apo porositë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Unë do t'i ceki disa ajete ose versete kur'anore të cilat Zoti Xheleshanuhu na urdhënon në Kur'anin familjar, respektivisht urdhën, kur është urdhën, është diçka e preme që ti duhet të fokusohesh në atë urdhën edhe të zbatosh urdhën. Ku thotë Zoti Xhelashanu, e u dhe bila bismillah, wa abudullahe, ja morbil maruf, vë janë hevanil munker, adhuro Allahun, dhe urdhërt mirë edhe largo nga ekesja. Atëre kemë një verset tjetër, ku thotë Zotë Xhelashanu, inna Allahe ja moru bil adli, vel ihsani, ve i ta i dhil kurba, ve jen hanil fahshaj. I mali Zotë urdhënon në bëmirësi, në drejtësi, edhe në lidhje farefisnore, edhe urdhëron si të largohi prej të keqes. Pra, qoftë ajo,
morale, qoftë ajo e keqe, veprore, qoftë ajo edhe asaj se përmban ed abstrakte ose padukshmja, faktikisht ti duhesh të fokusohesh dhe të kuptosh se këto urna të Zotit janë të preme. Ti nëse ndjen në veti diçka prej këtyre zilive apo të këtyre negativiteteve të cilat mundet mi mbajt çdo zemër, në veçanti nëse ndikon edhe djalli apo shejtani, ti nuk guxon ti thosh vetit besimtar I sinqert musliman edhe të përmbash diçka prej këtyre negativiteteve. Gjithashtu duhet me pas kujdes ku profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam pikërisht kur është fjala për marrëdhëniet farefisnore thot la yadkhulul jannah qati, nuk do të hyn në xhenet pranë parajs ai I cili I shkëput marrëdhëniet farefisnore. Atë në një thonje tina tjetër pejgamberi alaihi salatu wasalam thot men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, kush beson në Zotin si thot këta, pra si thot vetit ai besimtar edhe ditën e llogarisë që duhet me dalë të gjithë nesër me dhon llogari para Zotit xheleshanuhu, leti lidhin marrëdhëniet farefisnore vllazërore. Pra kjo është shumë një urdhën I prem, një këshill por të njëjtën kohë edhe përgëzim për ata të cilët I lidhin, por të njëjtën kohë edhe vërejtje për ata të cilët I shkëpusin marrëdhënien vëllazërore. Është shumë e rëndësishme se ne të kuptojmë këto se bashkimi ose lidhmëria farefisnore është lidhmëri drejt për drejtë me Zotin. Ai I cili I shkëput marrëdhënie vëllazërore farefisnore, ai ka shkëput të leqasit me Zotin xhëleshanuhu. Domethënë është gabim ai I cili mendon se me Zotin po I maj lidhjet, po me të afrimit e mi nuk po I maj lidhjet. Pse Zoti na ka thonë lidhni me ta. E kur të ka thonë të ka urdhërua, siç ka urdhëruar Zoti me fal namazin ti si besimtar, si të ka urdhëruar me hajrua muajin e bekuar të Ramazanit, si të ka urdhëruar për zësatin ose pra ke obligative është me pasuri ose më shkon haxhillu, kështu të ka urdhëruar dhe mi mbajt marrëdhëniet vëllazërore ose farefisnore. Kush bën pjesë në farefisin e ngushtë apo edhe të gjerë që ne duhet të mbajmë marrëdhëniet me të? Në farefisin e ngushtë është familja e ngushtë. Duke filluar për shembull, mas parit prej prindve janë kulmi I gjithave. Atëra është bashortja, është djali, është vajza, është vëllau, është motra. Kjo është disa e përmendin e lezyshrat, të cilat I takojnë asaj familje. Kurse ajo pak më zonë, aty hin atë axhallarët, hin hallat, hin tezet, hin dajat, dhe duke shkuar më zonë, atë do të thotë të përfshin një pat besat e kështu me radhë. Por për këta është obligative të mbajmë. Kurse edhe për njerëzit tjerë, nuk këtu duhet me pas të kuptuash me besimtarët se më thonë se ky nuk këtu është I jemi, edhe s'ka problem mura mos më fol me ta. Jo, për këta është obligative, për tjerët është shumë e preferueshme se ti mbajmë marrëdhëniet edhe me të tjerët, pa marr parasysh përkatësin fetare edhe kombëtare, nëse ke kojshi për shembull. Ti ke hakun ndaj kojshisë, se mjellon, ata që I takon. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në një thënie ka thënë besimtari, që I thon vetit besimtar musliman, nuk I lejohet mbi 3 ditë mos me fol me tjetrin. 3 ditë kufiri maksimalisht çka do të kenë bë ty. Secili problem duhet të rregullohet brenda 3 ditëve. 3 ditëve, po. Nëse nuk je I Zotit ti vet për me zgjell këtë problematik, lypëndihem. Për me të ndihmuar dikush se ta zgjellim këtë problematik, por është shumë më rëndësi ai I pari I cili e then këtë, I pari I cili e përshëndet, ai ka shpërblimet më të mëdha. Për shembull, nëse unë me dikon nuk flas, tash nëse ai mu ma shpejton edhe më përshëndet para se më përshëndet, unë kem nejt pak të prishun 2 ditë për shembull ose 3 ditë, ma grabitja me përshëndetje ose me selam ose mu afrua, mu zind, ai mi ka fitu shpërblimet. Kështu që kisha mi këshillu të gjithë teleshikuesit se ti shfrytëzojmë edhe të mirat në këto raste. Pra edhe në këtë rast, nëse
mos e bën Zot, ke marrë ndonjë mos pajtjes me dikonin, të bajmë zemrën për hir Zotit të but, siç lyp I malli Zotin këtë muaj të bekuar, ti I japim një shkelem të rënd shejtanit, djallit, se më thonë se nuk jam unë bashkëpunëtori yt, nuk jam ushtari yt, unë jam I Zotit, edhe për hir Zotit unë do t'i afrohemi ati, se ndoshta kom kalua, për çka do soft, njerëzit e falin gjakun, e jo na mos me kanë në zendje, me I falë se në të shrian shumë matë vogla, ose një fjallë goje. Një fjallë goje, mjaftë. Cilat janë shkaqet? Është edhe një fjallë vetë me goje, shkak që ndoshta ne I shkëpusim ato mardhënjet farefisnore të cilat I kemi? Për shkaqet të cilat për fatë kes njerëzit vinë në këtë zendje, mujnë me kanë të shumë ta. Por, për mendimin tim, dy janë kryesoret. E para është besimi, që nuk është I kompletuar si duhet, edhe nuk është dituria sa duhet. Këto. Po atër mujnë me pas, për shumë, vjen aty edhe hasedi, vjen aty ndoshta edhe skamja, ndoshta vjen nga njëherë edhe pozita, ndoshta nga njëherë vjen edhe përparimi, ndoshta nga njëherë vjen edhe pasuria, ndoshta nga njëherë vjen edhe bukuria. Ka shumë shkaqe të cilat mund të jenë shkaktare se njerëzit moftoh prej njëri tjetrit, e ruan azo me orë dhe deri te ajo me akesja që sot, për shembull, kem shumë raste të ndryshme që njerëzit nuk futen te njëri tjetri. Nuk shkojnë të njëri tjetri. Nuk ma orë, thotë, s'po I shkoj. Ose, nuk po gjaj ko, nuk di, thotë, si po m'kallo ko, ale, s'po muna me shkua. Ose, e shefë son të e përparua, të e ba pasuni, thotë, si shkohet atina. Nuk I shkohet, dhe. Nuk ka arsye. Unë nuk mund t'i arsetue asë një, në veç anti, ku anë fjalla e ngusht, mardhën e familjarët e ngushta, për shamëll me prindit, po me vlazëri, me motra, po me të zyshi, të zyshja, të mingjallart, të hajtë dhe të dojtë, nuk mund I kuptoj se ndoshta ne me orë rrim një kafe, me një shosri, edhe kalojmë orë të tëra mrena një ditët, ato ditë janë ndoshta të shpeshta, ndoshta një herë një avë nuk zaj ko, me shkua me vizitu prindin, ose me vizitu vlaun, ose motrën, ose me vizitu të afërmit, ku aja është për mua pasuri e madhe, se I veti është I veti të ndihmon të ngrit, I veti të përkra, e në fështirësi e në mirësi, kur ke do një problem, po, kur ke do një problem, nuk mund është mi drejtua dikuj se ki ma larkë, pëse deri sa të vinë, a I larkë ti ndoshta 20 herë mund është me vdekë. E afërt një është aja aty I cili e le ta din problematikën, e le ta din halin, e le ta din kutëdhim, e le din me të ndihmu, por edhe tjetra është, në që se vjen dikush prej jashtë, me të ndihmu, me të pajtu, që ka po dihun, ndo një dim, e le anashkallon të afërmin, gjithë herë duhet të frigohemi se kuj afër ti, e le një kem problematika, kuj ka mimi blu, se e ka dhe për veti, kurse ai larti, ai ndoshta ai vjen rastin shoqëri ose diçka, shkon e bisedon zonat të cilat ndoshta lejon intime, edhe duhen ato të ruhen, edhe sekreti I tyre ndoshta duhet të ruhet, ai vjen edhe ti shpalon ndoshta ndonjë shoqëri që ai problematik hapet jashtë familjes. Për ata janë shumë me rëndësi këto lidhje farefisnore, edhe ka bën I malli Zot se të shajt. Zonë shumë malore e ndinin e Allahut në fenë islame se të mbahen këto pikrisht jo vetëm se me shku të njëni tjetëri për një kafe, por edhe për gëzime, edhe për ilërime, edhe problematikat të cilat mund të kenë njerëzit gjatë jetës e tyre në jeta ka zithuar sfidave, zithuar problematikave, njerë janë shte pa mundur se të jetoj vetëm, lindë vetëm, por me jetua zodi ka propozua familjen, edhe I ka këshilua se të formohet familjet, të shtohën njerëzimi, që ka shumë rëndësi, edukata e familjes është edukata e shoqërisë. Qo se personat e përbojnë familjen, por familjet e përbojnë edhe shoqërinë. Në qovë se, për shemull, zem shemull, femit tonë, femit një familjes, 2-3 vlasni që janë, 2-3 motra, janë të edukuame, ata e banë pjesën e shoqërisë. E laj tjetër tre familje, kami eduku fëmine vetë, edhe ata bashkonë edhe gjithë e formojnë një shoqëri të shëndosh. Edhe ajo shoqëri e shëndosh, ajo përparimtare. Atër nuk ka frikë se vinderit e problematikat. Që kanë shumë rëndësi këtu, edhe për me pas një familje të shëndosh,
për mos me artë këto pasoja që vjen atë deri të ndasia ose largimi I marrëdhënieve familjare ose vllazërore ose farefisnore. Është edhe fitimi I pasurisë halal edhe ushqimi I familjes mas parit vetvetit, por edhe I familjes me halal. Se nëse bëhen gjitha halal, duhet me dal halal. Por una zo, nëse bëhet diçka që është e ndaluar me haram, është pa mundur me miell therr e me dal ndonjë pemë që një mune, lule. Ndonjë lule ose ndonjë pemë ushqyese që mund mja pa dobin ose harin. Kështu që duhet besimtari me u mundu maksimalisht se të respektoj të afërmit, veçanti nëse më lejohet për prindit. Prindi është sen që mas Zotit edhe profetit është prindi, babë edhe nonë. Janë prindit rrugë për xhenet, port e hapjes dyrëve xhenetit. Ai që e humb një prind, ai ka humb njërën port, ose njërën rrugë, I humbi dytë, I ka humb se aty e ka pas e pejgamberi një rast, alejhi selam, thot madhkua koft ai I cili I nxen plesëria prindrit e tina ose njërën për I tyre, edhe nuk e fiton xhenetin me respektin e tyre. E, është kënë kjo edhe tradit të ne, që gjithë mund kanë thonë, si ti respekto shprind, kanë me të respekto edhe ty, fëmija. Kjo nuk është tradit që ka me vetëm gojërisht, kjo ka bazën. Sa është një rast në kohën e profetit, alejhi selam, një sahabit I Alkame. Alkamja është kalua pak me nonën e vetë. Edhe për shka, shkaku I gruas. I ka thonë një rast për parësi I gruas para nonet. E këtu duhet me pas kujdes, normalisht ka meritën nona, ka meritën gruaja. Gruaja edhe ajo nonë e fëmijëve. Mos tjetër me respektu si nonë të fëmijëve. Por këtu tash kur me dasht me lënat për parsin, duhet mu mundu me zet një mirë kuptim ose një zgjelli që nuk lëndon asnjën. Edhe kjo nuk ka ditë, Alkamja nuk ka ditë në një rast me u zgjet aty, po e ka rëndu pak nonën, e ka lëndu. Edhe nona hidhërohet, se nona duke I kujtua se ka bajnë barkë në mujtë ditë. Sakrifikon jetën lindjen e tina, dy vit e ushqen prej zirit sajna, sakrificën deri se arrit, e krejt, kushon nona e din, edhe baba I ka ato sakrificat e veta, por nona diçka e veçanë, se kur në pëtë pejgamberi alesin në kujta kënë respekti, në këtë botë ka thonë nonës, patër ja Resulullah ka thonë nonës, dytën herë, patër ja Resulullah tretën prap nonës, patër ja Resulullah të katërën babës, dhe më thonë tri herë, më shumë duhet më mundu që t'ja japish haku nonës, atër edhe babës. Edhe bjen I smurë, subhanallah, në shtratë, para vdekjes, edhe mundohen me e dëshmu shahadetin, gruja Bustina, edhe nuk mundet, më thonë, la ilahi, la la Muhammedur Rasulullah, e din besimtarë se thotë profetu Muhammed A.S. kush del për I kësaj bot me shahadetin, la ilahi, la la Muhammedur Rasulullah, I futet në gjenet. Pra të janë altë e funit, tina për I kësaj bot, a I nuk mundet me I folë, shoki profetit Muhammed A.S. Edhe gruja me një herë të profeti, se qka kanë pa problem, shok të tina, familjar të shokve tina, me një herë të profeti, ajo ke zelja. Edhe shkojnë, një thonë, ja Rasulullah, është Alkamja s'po mundet me dëshmu, është në momentet e vdekjes, po s'po mundet me lënë shpirë, as me dëshmu shahadet. Profeti Muhammed A.S. I qonë me një herë shok të vetë, s'ka mundësia I me shku drejt për zdreti, edhe shkojnë ata mundohen, nuk mundet, tona fjallë tjera, qka I flasin, a I fletë, kurën fjalla të shahadeti, nuk mundet me folë. Edhe vinë ata pratë, friguam një shok I profetit me shkuar pa besim, s'munet shahadeti në momentet e funit, edhe një arës rullan nuk kena mundësi me e ba Alkamen me ra shahadet. Thotë profeti Muhammed A.S. A ka a ndonjani për I prind vejzalë? Po, thonë një Resulullah, sa dimna e ka nanën, por nuk e ka me veti, por e ka në vend tjetër. Thotë, diçka nuk është regull mes atyre dyve. Por vraponi të nana e tina edhe thirë një nësof se ka ajo mundësi të vi nësof se nuk ka, por shkoj unë të ajo, me po që ka problematika. Edhe shkojnë ata, edhe I thonë,
ke selam prej profetit Muhammed, ni ke mundësi me ardhje, më shumë, po nëse ke mundësi, e atë profeti mos ke, po vjen profeti te ti, thot ja, unë se lodhi profetin me ardh, ajte unë, por si të munat keni me ndihmu, edhe da me shkun te profeti, çfarë respektit plaka, subhanallah për profetin. Edhe shkon atje edhe i thot, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, djali yt është i smur, a din ti për kët? Thot, e di son ka diçka i smur, po se është një gjë e vështirë, nuk e di. Pra ta dish thot se djali yt nuk mundet me rashë hadet. E problemi është te ti. Diçka është. Thot, nuk e di, ja Rasulullah thot, po jam i vlluan ta. Po pse i thot, thot valla, një rast nuk ka dit para gruas tina me më çmua sa e meritoj unë. E lësko muj, zemra sa është pajtu me ata, lësko muj me afru. Tha valla, i pejgamber a.s. nëso se ti nuk e falë djalin tënë, nuk e bon halal të adirë se aj nuk mërët me vdek. As shahadit më ra. Tho, qka po thua ti, Rasulullah? Thot, po thom unë, e do në djalin e në gjenet, e do në gjenet me të djegën zërëm gjenemit. Jo, tha, ja Rasulullah, jam prej zemre, të nësë të va djalin me më djegën zërëm gjenemit. Tha, bëjnë halal, tha, ja Rasulullah, am dëshmon ti se, ja bëjnë halal, tha, po unë jam dëshmitar se ti ja bëjnë halal. Ele, ajo, ja bëjnë subhanallah halal, nona, aja ti e dëshmon me një shahadetin, sa ja bëjnë nona halal. Ele, zvanon, ele, del për i kësaj dënja, me ndërzon zoti shpirtin, deshta me tregu si shembull sa është vlera e prindve, edhe çka do të thonë mi hina në hak prindve. Inshallah prindet na e bajnë halal para vdekjes se jem haku i tyre sa të janë ata gjallë. Ky ishte një shpjegim, ndoshta edhe një shembull më i miri se si se edhe ato imsinat më të vogla duhet i lëmë një anë. Edhe të bëjmë më tepër ndoshta atë respektin më të madh që kemi njëri për tjetrin, edhe të tregojmë edhe më të sinqert njëri për tjetrin. Keni cekur disa nga shkaqet të cilët ndikojnë në këto shkëputje të marrëdhënieve të mira farefisnore. A kemi mundësi të ndalojmë? Si mund të ndalojmë këto shkaqe? Po, sigurisht se kemi mundësi. Kemi mundësi të ndalojmë. Jam i bindur se besimi i sinqert. Një njeri që ka besimin e sinqert, që i beson në Zotin, edhe i pranon mesajin e Zotit, edhe mesajin i Zotit për ta është mbi çdo send. Njëjtën ko, ai njeri i cili din t'i vlerësoj të mirat ose begatit të cilat i mali Zotia ka lënë. Pra kjo është ajo që thash parë, ajo se i prishën është ai që nuk ka i ditur, e që i mban është ai që është i ditur. Pra dituria është një armë e fort e cila është se ndihmon njeriu për t'i mbajt fort edhe të largohet këtyn e gjanave ose këtyn e sfidave të cilat mund të jenë të përditshme, që për fat keq sot kozë e sfunit ka raste të ndryshme, raste të shumta në mesin e familjarëve, se ne si imama, si hoxhallar, po thuaj se xhamatet tona, por edhe më zonë, neve kanë atë shpresën në shumë problematika. Lirin që kanë me ju. E kanë lirin, edhe e dinë se ne, sidomos në qështje të besnikris ose të besimit, kur vjen njeri me ta thonë në bes diqka, ne mundohemi maksimalisht ato, ajo mbetet, ajo mbyllet, ajo nuk del për i gojët tonë. Edhe aty njerëzit e kanë atë, në autoritetin tonë, ata e shofin atë zgjellin e tyre, bile me një fjallë të mirë. Kom pas rast, ta shvonë, një grua prej Gjermanie të më thret, me djallë kishte problematikën, ato është largë, unë mja zhjellë problemin prej malësiet në Gjermani, por fjallët e cilat i ka ndëzhu, thot për mu, janë ka një ilaqë, një ndihem, edhe pse nuk e kema rritë sëllimin, që ka ka dashtë ajo, se është zorë me ja rritë sëllimet me një kontakt dhe dy, por kryesorja asë është falenderuese, për fjallët edhe motivimin të cilën mundohemi ne mi alonë, jo ne që dim na, ma te përse qka këmë vletëzua, por këto janë fjallë hynore, që ne mundohemi të i përcjellim të zemrat e besimtarve se të ndjenë. Gjithashtu, është shumë më rëndësi se shejtani ose djalli mallkuar, është armiku më i malli njeriut. Këtu ne besimtar duhet me i kuptua. Se në shumë vende, versetën të Kurani, Zotë Gjeleshanu, në ka porosit, kur në ka thonë, u dhe bila bismillah, inë në shejtan lëkum aduhum, fëtë të khidhuhu aduva, me dhe vërtet,
djalli ose shejtani, për juve është armik. Edhe merrni si armik, mos e merrni si mik, po gjithherë merrni si armik. Gjithashtu, çka është shumë më rëndësi ne për me ditë, është se kur të shofim një problematikë se ka po vjen, ne është mirë me ju afrua situatës të cilës me pajsua jo me tensionua. Vjen dikush, është nervoz, vjen të shon, vjen të ndoshta të shpiv, don me të ra, nëse se lëtire agon, një tension, si aj, ti vërse e ke rrit problemin, edhe ke arë deri ta ju që me akesja. Kurse nëse se hersht, ose largohesh, ose mundohesh... Është mangë problemin. Po, mundohesh me zbut, ti e ki vetëm se ki e dalë për para problemin. Se nëse në ato raste, në zen vend shejtani, ose djali, me hinë në mes neve, aj nuk donë me na pajtu, aj donë vetëm me na shkatru, edhe me na largu, si aton që ka largu zotë për i mshirës ti në derdit e një logarisë, laj mundohet neve me na largu për një një tjetërit, dere sa atë jemë në këtë botë. Deri në momentin e vdekjes, dhe në momentin e vdekjes, mundet, ose mundohet, djali, ne mos mja bo njëri tjetërin halal, dhe në momentin e vdekjes. Për fatë kesë ka rastet ndryshme, që njerëzit, ndoshta vinë, kalon 20 vjetë, 30 vjetë, nuk i hinë babës në shpi, nuk i hinë nanës, motërës, vlau, që ka po di unë, ditën e vorrimit vjen aty e sonë, ti saje vetin, që nuk ke bo bëllë më ardhë, mu pajtua se janë ka ata zjallë. Ose ka shumë që i me prindë nuk fletë, asë nuk i ndihmonë, do shta i lejnë ka prej njerëzve që i lejnë prindit të ndorët, zotit të ndorët njerëzve bëmirës, do shta dikun ku ka lë shpi të plezve mi që atje, e vjen mas dekjes, ose qënë paret mja ndërtu për me ndorën, mbi vorën e tina ose të sajna. Ti ndërtoja shtepin sa zjallë, bëja kushtet që i mos dëvuaj nana, ose baba. E jo, mirë se i ke plasë për zjallit, ta shpengarkon edhe për zdekurit. Pra, janë këto zonat të cilat duhet me pas njerëzit shumë kujdes që të bëhen shkaktar për ullje tensioneve dhe pajtimin e njerëzve dhe të largohen për asoj e cila shkon deri te domi më i madh. Besimtari, e kam edhe një shembull, ndoshta s'kam ja tepru, në kohën e profetit Muhammed alayhi salam, çka do të thonë njeri se e secon vetin. Çfarë do sfidet edhe problematikat të nderuar besimtar, teleshikues, sigurisht, sa do me pas problematika më të mëllaja i kanë pas profetet e Zotit, i kanë pas dashturit e Zotit. Por në një rast me profetin, alejhi selam, të nej shokt e vetë në xhami Imran, edhe një njeri do në me hypër derzë xhamis, edhe profetin Muhammed, alejhi selam, u thot aty në shokve, shikonje, tash po do në me hynë xhami një xhenetli. Një prej mrekullive si ja ka pasur Zoti profetit Muhammed alayhis salam ja ka treguar disa njerëz të cilët janë të përgëzuar për xhenet prej kësaj bote. Edhe hyn një njeri diçka nuk e njohin se ka bën doni punë, doni vepër. Nuk është ndëgjuar për të. Nuk është ndëgjuar diçka që me të vërtet është për shpërblim për xhenet. Nuk ka ditë kur kush. Ditën e dytë në njëjtën kohë, pra profeti alayhis salam, njëjtë persona që janë aty me ta, u thot, tash për det të xhamis, po hynë një xhenetli, i njëjti person edhe ditën e dytë. Edhe ditën e tretë, i njëjti person. Njerëzit e imeqim, njerëzit që dun me përfitua për këtë një rasteve, është Abdullah ibn Omeri, radiallahu anhu, edhe thot, valla da me ditë unë për çka, sa? Po, për çka pejgamberi, alayhis salam, këton, pe i përgëzon prej kësaj botë me xhenet. Edhe parasitet, s'kin se, familje ati ne kanë përzon, o fjallos me familje, edhe sot kaloj një 3 dit, aj hidhërimi, po doa me shkua me zetë konak, ose mi si, për me shku të ky. Por nuk o shkaku se do në me shku për ato, por shkaku me zetë, me çka ky e ka fitu xhenetin edhe prej kësaj botë, po i përgëzohet për xhenet. Edhe i parësit i thot, kështu e kam një problematik, thot familjare, sa të më kalojnë paka i hidhërimi, edhe problemi, thot, a muna, thot, ma ardhë Musafir të ti, në shpitonë kjo, thot, po, more, po, si jo. Edhe e merë, shkon atje,
ti intereson tash natën çka bën, se ditën zakonisht dikush shon punë, dikush është në hallet veta obligime, po, por I tregon ato punë të lëtë ditës mujnë mu padin, njën puna në bëmirësi, shef dikush edhe flet dikush se I ke bën, por punë që I bën natën nuk I shef kurkush. Ato I shef vetëm Zoti, edhe një është na jo me ty person. Edhe ai natën e parë shef vjen me flataj, çohet në pjesën e tretë të natës, fal namaz vullnetar ose nafile. Pret sabahin, fal sabahin, del shkon punë vet, ashtu ditën. Ditën e dytë edhe natën e dytë njëjtë, ditën e tretë edhe natën e tretë njëjtë. Ata s'ka mujë me kanë ndryshe, se e kanë pa një mësus. Okay, profeti Muhammed Ali Sallam, edhe ata qka I ka mësua profeti, ata gjitha I kanë marë, edhe I kanë praktiku ashtu. Ata bile, ka rast e shqitonë, edhe zhjurëm të profetit Muhammed Ali Sallam, janë mundu se habet me I përcil, ku ka shkelaj me shkele dhe këta, se më duke begati e male. Edhe, ditën e tretë, tri ditë është musafir, edhe me shëriat, edhe kështu në këtë, anën tonë të raditës, mas tri ditëve, mund është me basi shpijakën, se ose nale, mas tri ditëve, I thot aje, valla thot, kam ardhë për një selim, da me ta tregu selimin, se profeti Muhammed, alej islam, tri ditë me rali, rala zineve në ka tregu, duke përgzu ty për gjenet. Ka thonë, po hynë, për derës gjamiës, një gjenet li. I e konë ti, edhe ditën e parë, edhe ditën e dytë, edhe ditën e tretë. Kam ardhë me pa me çka ti e ke fitu gjenetin. Ky thot, vallahi nuk e di, o nuk kam pas diçka të veçantë. Pse nuk kam pas të veçantë, se sa din ti, di edhe unë, se e kem një mësus, profetit Muhammed a.s. njajtin. Kur njëse nuk e di, kjo është jeta ime, si që ke pa këto tri net, kjo është jeta ime që e bëjnë përgjësi. Por po, e kom një cilësi, ose një sifat, për gjdo nat, kur du me flajt, I lut në Zotit, me lutjet, me doft, ose nga kurani që ka këndoj, edhe e, I thom, o Zot, po ja bëjnë halal gjdo njerit, sim ka bo mirë, sim ka bo kesh, prej meje është lirë e halal, edhe bije e flej rahat, se laj që më ka bo në diçka kesh, nuk menoj ton natën si do mja këthyë të keshen, edhe nuk më cënë gjumi, prej halit se ku me në zone si mja këthyë, edhe në që mënyrë mja këthyë. Si t'ja bëjt njëjten. Po, ose ma kesh, por ja bojnë halal, thot, edhe flej rahat, thot, edhe s'kam kur farë, thot, u rejtje, shpirt jem, edhe zemra jeme, ndaj kur kujtë e zithë janë lirë e halal. A, thot, kjo, Abdullah ibn Umeri, thot, sigurisht, je kjo është ajo, të cila, thot, kar, bashkak për mu futën gjenet. E I lumi ajt që I falë, se dhe Zotit do t'a falë, e njërzit të cilet janë zemërzjan, njërzit të cilet janë shpirt but, njërzit të cilet mundohen e lëtë kesin me këthëmet mirë, ata I do në Zotit, ata Zotit I ka përgzu me gjenet. E pikrisht kjo muaj I bekuar është muaj me cilën ne mund të arrisim këtë qëllim. Pse? Mund të arrisim këtë qëllim se vetë natyrshmëria e Ramazanit që I ka lënë Zoti njerin si angjëllues e zbut. Edhe tjetra e kem shumë më lehtë se kur janë djajtë e prangosun, që Zoti ka pramtuar për mes profetit Muhammed a.s. që në këtë muaj prangosën djajtë, e ke pa njeriu në fillim doshta e ka I problematik, por mas disa ditëve vjen edhe bëhet vetisohet në atë zendje. Për shambull, njeriu e ka pa shpërhin doshta me sha, po për hirtë Ramazanit, në fillim të Ramazanit e vendos që nuk doa me sha. Ndoshta 2-3 ditë I vjen do një fjalë ka njëherë, por mas 3-4 ditëve ai kretësisht e largon, pëse vetisohet në gjendje, edhe... E jek shprejit. E jek atë prej shprejit. E kjo pikrisht, kjo moj bekuar I Ramazanit, për 30 dit, nëse ose një besimtar nuk o në gjendje, me përmirsua veten, edhe me I jek, me I largua disa vese negative, atër kur kem me kanë, atër është zërë. Shto që kam shpres që për besimtar kjo moj I bekuar, është kohë ideale se të përmirsohemi dhe të këthehemi asaj që Zoti është I kënaqur me neve. Po cilat janë ndoshta shkaqet, I cekim edhe ato që mund të kultivojmë marrëdhëniet edhe më të mira me farefisin tonë, si atë të ngushtë, por edhe më gjërë.
ti bashkojmë ndoshta forcat edhe më tepër, ti jemi më dashur. Shumë më rëndësi është edhe këta me kuptua, na? Mas parit besimin Zotin. I njerë që i beson në Zotin, a i mundohet në çdo aspekt se të bëhet shkaktar se të afrohet me njerëzit. Gjithashtu, menquria. O shumë më rëndësi njeriu me kënë i matur edhe i menqur, kur të vinë në raportet me të afërmit, por edhe ndo një sfidë e cila mundet me ndollë për me kënë i menqur me të i kalua atë sfidë. Gjithashtu është shumë rëndë si butësia, njeri me kënë i butë, i setë. Shumë duhet të kemë kujdes, se i njeri cili ngrit tensionin vetë vetit, është i rezikuan për idealit të malkuar, se thotë profeti Muhammed a.s., djali fut e thot në damart e gjaku të njeriut e le sarkullon me shpejtësi që në atë nervos ose në atë zendje të piklimit që është ajo është në zendje, ajo shpejt me lvisje me të ndryshua zendjen që me rarë deri të ajo kesja që masa saj pun në sekund t'i kishë me ndryshua dhe thua, qka bona? Pse bona? Ose pse bona? Ose qka mu deshtë kjo? Ose qka më boni? Këtu profeti Muhammed a.s. ne ka të regua një ilaq, nëso se muna me i thonë kështu, ka thonë kur tjetë njeriu nervos, pikluëm, i hidhruëm, ta kuptoj se ajo vjen prej shejtanit, prej djalit. Djali është i kryon prej zjarit, se gjinë tjonë prej zjarit të kryon, me lek tjonë prej dritës, ose enqit. Thotë, ajo vjen prej djallit, djallit prej zjarëmi, me qëka e fikim zjarëmin? Me uj. Në shofë thotë se ndin vetin, në atë gjendje të vështirë, se donë me depërtuar djalli, ose shejtoni, thotë ngritu e me ravdes. Me uj, thotë e fik hidhërimin, e le shetsohesht, thotë, një mune është të le dy reshate në mos, boj për hirtë zoti, thotë, këtë e kini thot i largë shërim për mu largua prej kësaj. Edhe me të vërtet është interesante, se i besimtari cili e shë vetin se është i hidhruam, të baj praks, u e kom pas rast, unë me pas në praksën të me, se njeri ju ka jetë asfidat të ndryshme, po kur e kom pa vetin në atë moment se me të vërtet ka ardhkes për i padrejtësijet, jam ngritë, kom marrë avdes, kom fa dyrejtësate, e kom pas, jam qetsu, kretësisht, si mos tishtë të kanë kretë, ajo punë kur njësan. Por kjo duhet me pabindja, duhet me pabindja se me të vërtet vjen deri të ajo. Gjithashtu është edhe shkuesia të njëni tjetri. Në që ose, i shkon dikuj nuk të vjen. Ti thua, qka po i shkoj unë? Së po i shkoj asë unë? Ja, shkoj ti. Prap, i shkon nuk të vjen. Prap, shkoj. Se dikur kemi e tërpru, kemi e ba deshti zdeshti e lajtu me të ardhë. Mos tjetër ka me të ardhë një festë. Mos tjetër ka me të ardhë një rast. Po në qëfë se shkëputën këto, nuk po shkoj, s'po më vjen, nuk po shkoj, edhe këto largohen, edhe arzor më atër të kthehen. Për shumë, në veçan ti, na e kemë tash edhe rastin e pandemis, mbi një vjetë, a disa shumë i ka largu njerëzit prej njëni tjetërit. Ishala jo, të besimtarë nuk ishte me dasht me mbet kjo si tradit, por të shumë njerëz ka me mbet, nuk kem shku, ftohen mardhanjet, edhe mbet kjo. Po, atat e cilit janë me besim të sincert, duhet mi u këthë normalitetit. Ishala, shpet kalon, ishala, do në zoti, nuk kem pasojat mlaja për jesoj, me zisë ka pas, për fatkes pasoja, por Allah i më shiroft atat e cilit kanë dru jetë, Allah i shiroft atat e cilit janë të sëmur, por kryesorja, ne si besimtar duhet i këthemi normaliteti se në thretë zoti, se Kurani është për gjitha kohra, derin kiamet. Gjithashtu, që ka shumë rëndësi, është edhe, jo vetëm shkurja edhe ardhja, por edhe ushqimet të njëni tjetri. Para plesti, i kom dëgju unë, si i rihu, thoshin, pa hagër buk të njëni tjetri, nuk është as dashni e plot. Edhe me të vërtet bukat afrunt e lëmo shumë, atë lëmoshat mi dhonë për njëni tjetri. Pa marë parasysha ka nevoj, qëre, si ka bon i mali zotë për shumë sakrificën ose kurbanin. Mi ndonë tri pjesë. Mjallon një pjesë, mjallon thot afërmve. A e ka prej, a se ka prej? A ka nevoja, nuk ka nevoj, ti qoj ati se.
ka dash Zoti Xhevahir nuk u mi afru njerëzit përmes kësaj. Gjithashtu profeti Muhammed alayhis salam në rast thot kur është fjala te sadaka e te lëmosha, me jallon të afërmit është dy herë sevape. Se mjallati diku të lartit që nuk e njofim, nuk e dim, ajo është mirë mi ndihmu se ka nevojë, por këti të afërmit është prioritet. Thot, janë dy herë, dy fish sevapet, pse? Njëna se pe jepsi sadaka, po dhe dytën po lidh marrëdhëniet mes vetit. E këto janë disa prej shkaqeve të cilat njerëzit është e rrugës se të mundohemi ti praktikojmë dhe mos t'i lajmë vetis brasin se mundet runazo me ndikua edhe situatet të ndryshme, por edhe djalli shejtoni se të largohemi e nesër kur dalim para Zotit, duhet me dhënë llogari për ata të cilën e kemë bërë. Është një thënie profetike ku thot pejgamberi alayhi salam, mas shpejtit se i malli Zot i shpërblen edhe ja kthen shpërblimin në këtë botë, është ai i cili mundohet gjithherë mi bëj marrëdhëniet vllazërore. Mas shpejtit se ja kthen dënimin në këtë botë, pra në këtë botë, fjalën këtë botë, është ai i cili i shkëput marrëdhëniet vllazërore në mes veti. Pra të kem kujdes se këtu ndoshta na varet edhe besimi ynë se nuk mundem me e kuptua një njeri i thot vetit musliman, i fal pas vaktet e ditës, ai znon muajin e Ramazanit, ndoshta ndihmon njerëzit në nevojë, ndoshta jep edhe zisatin e kabur, ndoshta shkon edhe haxhi i thot vetit haxhi e nuk hin te vllai vet. Nuk flet me vllain e vet, nuk flet me motrën, nuk flet me babën, nuk flet me nanën, nuk flet me axhën, nuk flet me nipin, me mesën e tjerë. Unë nuk e di si mundet ai me e kuptu atë adhurimin e tina që është i pranuam të Zoti adhurimi i tina kur në tjetër nane ka thyë urdhin e Zotit e i ka shput mardhonit. Këtu në besimtarët kënë kujdes, në përgjithësi njerëzit, se me të vërtet këj fenomen shpesh herë në ndodhë. Që të kënë kujdes, se ne si besimtarë, thotë profeti Muhammed a.s. duhet me ke pasyr për tjertë. Nuk muj me pa i fe ne se unë mendoj sa është shtu mirë, ose nuk po më intereso për tjertë. Duhet me t'interesua se Zoti Xhevahir nuk e ka ba, po thuaj se edhe në çdo adhurim mu lidh njëri me tjetrin. Namazin e ka lënë me xhamat, ma me vlerës me nej në shpi me i falë vetëm. Agjërimin e ka ba me xhamat, njëjtën këtë tonë me fillu së fyrin për me një nu, me iftarin për me në granë, namazin e teravis e ka lidh, i vetëmi namaz, po thuaj se po, që vjen në xhami, në xhamati, edhe për femra edhe për mashkuj, vjen që të afrohen njëri tjetërit. Ne pe zesatin e lidh me njëri tjetërit. Hajtën haqë me njerëzit, do më tha, kjo fe e kesa dhe kaj fitrin për vala njerëzit, mu afru, e ke kurbanin për vala njerëzit, mu afru. Do më thonë, po thuaj se të zitha adhurimet nuk janë vetjake në islam, po janë me shosri, në shosri. Ka darë zoti pra pikërisht për me qëty të deshte, zdeshte, me ken i shosris. Dhe me u afrua që t'jem një shosri e shëndosh, sa aty ku ka shosri të shëndosh, aty ka bërisit për i Zotit, aty ka mshirë për i Zotit, Zotit e qonë mbrojtje atë vend, edhe prej smundjeve të ndryshme, edhe prej luftave, edhe prej sfidave të tjera që mund më arë për i Zotit, nuk do thotë se s'ka me, nuk ndolin, por mundet me kanë më të leta, si tërmetet, si vërshimet, si smundjet, si tjera, se të gjitha janë ato prej ushtrive të Zotit, ato mundën me ka spro për neve në këtë botën, edhe në botën tjetër, inshallah, do në Zotit na falë. A kemi kuptuar nga biseda me ju që marrëdhëniet farefisnore duhen të ruhen me një fanatizëm shumë të madhë, edhe që t'i kultivojmë, edhe t'i trashëgojmë edhe brezët e rinjë, që t'i jemi gjithë bashku, sepse edhe sfidat kalohen shumë letë. Sfidat kalohen shumë letë edhe më mirë kur kemi mundësi që njëri tjetrit t'ja shtrim dorën edhe t'i kalojmë gjërat si të bukrat edhe ato më pak të bukra. Unë ju falenderoj për kohën e ndarë. Falenderit edhe për juve, do më Zoti inshallah që gjithmonë u vimën këso rasteve të gëzimit, lusë të mallin Zot se të na i pranoj adhurimet, ozënuesve, ozërimin, e do më Zoti inshallah na shpërblen me të mirat e tina në këtë botë edhe në botën tjetër. Për juve dhe për gjithë të në shikuesit, selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Shumë faleminderit. Faleminderit. Shikues të nderuar, folëm për
lidhjet dhe ato marrëdhënie të mira farefisnore. Me neve në studio këtë mbrëmje ishte imami I xhamisë së Mileshit, pra në komunën e Tuzit, por një herë edhe profesor në medresën në Tuz, Xhevahir Arifaj. Ju falenderoj juve, ju dëshiroj gjithë të mirat edhe ju dëshiroj që edhe në misionet të tjera të na qëndroni pranat, të na qëndroni besnik. Pikrisht, kështë edhe qëllimi televizionit e UTA, që për ju të përgatisim emisione dhe same të mira. Deri në takimin e radhës, bashkë miru pafshim.